Pamje Qeshini i përkasin Mikel Shalarit, 24 vjeçarit nga Kuçova, i cili këtë të martë u njohë në gjykatë me masën e sigurisë arrest me burg si dyshuar për vrasjen e kryepolicit Artan Cukut më 8 prill 2017 në rrugën e Kosovarve në Tiranë. I braktisur nga familjarë dhe me një avokat të caktuar nga shteti, Shalari para togave të zeza, shqipton vetëm pak fjalë. Nuk kam asgjë për të thënë, do të flas në një moment tjetër pasi të konsultohem me avokaten. Me rrobat në të cilat u ndalua më 10 qershor 2017, me tatuazhin në krahun e djathtë dhe atletet palitësa, Shallari qëndroi për afro 20 minuta para gjykatës, aty ku u njoh me provat që rëndojnë ndaj tij si ekzekutor i Artan Cukut. Sipas prokurorit Enrik Ligori, Miguel Shallari u zbulua nga zhurmët e ADN-s të lëna në xhupin që ai mbante kur ekzekutoi Cukun dhe e hodhi në koshin e mbeturinave në rrugën Zef Jubani, teksa u largua në afërsi të postës numër 8. Këto gjurmë sqaroi prokurori u ju dërguan Interpol dhe një përgjigje Interpol Bern nga Zvicra konfirmoi se personi që kërkoi të identifikohej me anë të ADN-s ishte shqiptari Mikel Edmond Shallari i vitlindjes 1993 i arrestuar dhe dënuar në Zvicër për trafik narkotikësh. Me marrjen e kësaj përgjigje, autoritetet shqiptare vunë në vëzhgim të rinë nga Kuçova dhe pasi zbuluan se i lëvizën në aksin Berat Skrapar Tiranë, vendosën ta ndalojnë mbrëmjen e 10 qershorit pranë pallatit me shigjita në Tiranë. Por përse ekzekutoi Mikel Shallari Artan Cukun? Sipas hetimeve të prokurorisë, pista për të cilën është regjistruar vrasja te krime të rënda, është ajo e vrasjes në rrethana cilësuese për shkak të gjakmarrjes. E për këtë pista prokurori po punohet për identifikimin e bashkëpunëtorëve të Shallarit, për të cilët ky i fundit ende nuk ka pranuar të bashkëpunojë me drejtësinë. Ndërsa për herë të parë sipas prokurorisë paralelisht po punohet edhe për një vrasje për shkak të ish funksionit si drejtues policie të Artan Cukut dhe konflikteve që Cuku mund ketë patur si biznesmen, pasi ai ishte pronari i kompanisë International Security, polici private. Burimet të rezervuara për Report TV nga grupi jetimor bën me dije se aktualisht familja e Shallarit është në mbrojtjen e policisë, ndërsa janë duke u mbajtur në vëzhgim 15 persona të dyshuar si porositës në qytetet Shkodër, Fier, Vlorë, Tiranë. Artan Cuku ekzekutua mbrëmjen e 8 prillit në hyrje të pallatit të tij me 3 plumba pistolet, ndërsa deri më tani për këtë krim pasekurave qëndron Mikel Shallari, i dyshuar si një vrasës me pagesë.